Ajo e cila unë do e ngrej si iniciativ në mledhen e ardhshme të qeverisë është që rregulloret e mbrenshme të Ministrisë së Bujqësisë të ndryshohen dhe të gjithë transportuesit të cilët transportojnë produkte bujqësore dhe i binë në Republikën e Maqedonisë të mundet që fillimisht t'i qojnë të gjithë ata produkte në frigorifer, mandej duhet të presin në rezultatet dhe kuptoj që mos të thehen edhe parimet e ceftis. Kjo është e reguluar dhe kemi marveshje mrenda për mrenda gjatë javës që gjatë kësa jave besoj që edhe regulorja në Ministrinë e Bujqësisë do të ndryshohet.